Të pari duhet pyes Shkëndijen. A është ky një problem që i shqetëson prindrit? A ka prindër që punsojnë detektiv privat për të ruajtur fëmijët e tyre nga përdorimi i drograve apo për të qenë më të sigurt për jetën e tyre? Po, ka shumë prindër që drejtohen në një zyrë detektivi. Të paktën këto vite të fundit janë adoptuar me pjesën e detektivit dhe kërkojnë ndihmën tonë si detektiv për të parë dhe për të vërtetuar ndryshimin e fëmisë të tyre, sepse kanë parë një ndryshim të vajza apo të djali dhe është ngritur dyshimi, normalisht janë shqetësuar dhe duhet pa tjetër për ta kuptuar se çfarë problemi ka fëmija tyre. Kur e meni këtë çështje, ose kur i meni këtë çështje, me që janë disa, si që më thatë, çfarë kuptoni më pas? Shiko, kjo është një ndër çështje që unë punoj më shumë, në fakt, sa i përket adoleshentëve dhe fëmijëve. Është një çështje shumë delikate, ne si detektiv duhet të jemi shumë të kujdesshëm kur bëjmë një investigim kundrejt një adoleshenti. Vërtetohet në fakt edhe reagimi dhe ndryshimi i fëmisë, nga se vjen ky ndryshim. Dhe normalisht është për të ardhur të keq dhe mua më vjen shumë mirë që zoti Nano ka bërë këtë mbledhje, sepse shkollat në kohët e sotme, në vitet e fundit, të paktën që ne kemi parë, është alarm, është alarm për pjesën e alarm për përdorimin e drogës apo për sigurinë në përgjithësi. Për përdorimin e drogës flasun, për drogat, hashish, cigare në ambientet të shkollave, sidomos në shkollat shtetërore, është masive. Është pasive. Do të thonë ju e konfirmoni këtë garantim. Absolutisht, e them me bindje të plotë sepse un po i shikoj, un po i investigoj gjatë gjithë kohës dhe kam arritur të vërtetoj që shkollat publike nuk kanë një siguri maksimale, vjekesh shumë. Sigurisht mjaftueshme le të themi për. Absolutisht. Do të thotë shkollat private kanë pak më siguri të mirë. Ku i gjejnë, si e marrin këtë drogë? Do të thonë si hyn droga në shkolla? Me sa ke investiguar ti rastet e tua? Drogët, flasim për lëndë narkotike, flasim për ashashin që është më e lehtë, do të thonë e sillin vetë nxënësit nga jashtë. Absolutisht, konsumohet në për banjët të shkollës, konsumohet në për ambjente të fshehura të ambjenteve të shkollës, mblidhen gjithë grupi dhe aty konsumohet masivisht pjesa e cigares, ashash. Masivisht, e them, është për të ardhur keq. Nuk e di në qoftë se... Dhe sot, kur dëgjova lajmin që zoti Nano, absolutisht, duhet ishte bërë më kohë dhe bravo i qoftë që ka marrë këtë iniciativë për të ndryshuar diçka dhe për të shtuar sigurinë nëpër shkolla publike. Emina, është kështu në shkollën tuaj? Është të paktën ky një problem që ju e njihni edhe nga realiteti i përditshëm i shokëve i bashkëmoshatarëve? Atëherë, duke qenë se ne si adoleshent jemi mjaftueshëm të influencueshëm nga çfarë shohim, çfarë ndodh përreth nesh, sigurisht që çfarë përmendi pak më parë është mjaftueshëm problem. Por dhe më përpara nuk do thoja që ky është hapi i parë që kanë marrë për sigurinë nëpër shkolla, pasi më përpara nuk kishte oficer sigurie në shkollat publike të vendit tonë, por pas një vendimi që mori Ministria e Arsimit së bashku me Kryetarinë e Policisë së Shtetit, vendosën që çdo shkollë të kishte nga një oficer dhe sadopak ndikojnë në rritjen e sigurisë nëpër shkolla. Ky oficeri, për shembull, që është tek shkolla juaj, tek Petroni Luara, oficere tek ju. Qëfar kontroli bën? Si e bën këtë filtrin, ose si e bën këtë detyrën për të rritur sigurin? Si kontrolon nxënësit kur hynë kryesisht, nëse kanë lëndë narkotike me vete, më dhe për mos lejuar që lënda narkotike të hynë në shkolla, si që më konfirmoj Shkëndia? Nuk bëhet kontrol gjdo dit për në hyrje, sepse mendoj se ajo dhe ishte pak shkelje privatsisë të gjdo nxënës.